Do të flasim për situatën politike të ditëve të fundit, jo vetëm për atë që ka ndodhur sot në parlament, për propozimin e Partisë Socialiste për komisionet hetimore, për kuvendin e 2 dhjetorit, me mua në studio për një analist të gjitha këtyre zhvillimeve është gazetari Lavdrim Lita. Lavdrim, mirë se erdhe, faleminderit. Me sa duket ajo që po ndodh tani në parlament, është kthyer në diçka normale, pra anormaliteti po kthehet në normalitet, më sa kemi parë edhe në seancën e sotme dhe me shumë gjasë ky skenar pritet të përsëritet edhe në seancën e ditës së njëjtë ku është në rendite miratimi nen për nen i projektbuxhetit të vitit të ardhshëm. Çfarë ka arritur deri më tani në këto 2 muaj opozita me këtë strategji? Unë mendoj që të gjitha palet në parlament po e shkelin rregulluar me dy këmbë, sipas një studimi të Institutit të Studimeve Politike, të dy palet e kanë shkelur 35 herë në çdo seancë parlamentare dhe mendoj që janë të kënaqura me situatën. Majoranca miraton ligjet, miratoi ligjet më të rëndësishëm të shtetit, buxhetin për 2024, ku ndau për 5 minuta 7 miliard euro për PPP, për tendra, për koncesione, për gjithçka që ata mendojnë se duhet shkojë para e publike, ndërsa opozita zhurmoi pjesën tjetër të opozitës duke e kthyer procesin në një piroteknik me tymuse dhe me zjarr. Domethënë, bëhet kjo vetëm për të tërhequr vëmendjen e komunitetit ndërkombëtar, sepse qytetarët nuk po e ndjekin shumë opozitën, sepse edhe jashtë kangjëllave të kuvendit nuk ka njerëz që e mbështesin, sepse kjo do të ishte një reflektim e revoltës së jashtme në sallën e parlamentit dhe ne këthe nuk po e shikojmë. Po shikojmë vetëm një periudhë teknik të brendshme për të tërhequr vëmendjen e komunitetit ndërkombëtar ndaj sot, e cila thotë që majoranca nuk po na lë asnjë mënyrë tjetër, na ka hequr dhe të drejtën tonë kushtetuese që është ngritja e komisioneve hetimore. Çfarë mund të bëjë në këto kushte opozita? Atë që ka bërë edhe në të kaluar, ne mbajmë mend që në 2019-ën Partia Demokratike ka bërë 7 protesta të mëdha në shesh dhe në bulevard, sa troi që vëmendjen e ndërkombëtarëve. Sot opozita e përçarë ndar në 2 në 3 pjesë, nuk arrin dot të bëjë një protestë të madhe për të sensibilizuar qytetarët për të drejtat që i shkelen. Sidomos kur nuk i bron ata me buxhetin. Ditën e sotme ka dalë një lajm që nuk ka mjek në qarkun e Beratit, në Skrapar, Poliçan dhe në Berat. Ku janë deputetët e këtij qarku që ti profesorë në kuvend për mjekët dhe për ilaçet që mungojnë në këto spitale? Sepse gjithçka po kthehet në një piroteknik me shashka dhe me zjarr, pra nuk po bëjnë detyrën e tyre si ligjvënës. E kuptoj. Mirë, pra kjo opozita po le të themi po bën zhurmusen me qëllimin e saj për të tërhequr vëmendjen e ndërkombëtarëve, nga ana tjetër majoranca po e shijon në një farë mënyrë kjo që po ndodh, sepse po i kalon në disa ligje ashtu sikur sa sa intereson, pa debate, pa diskutime. Po opozita tjetër çfarë po bën? Opozita Partia Demokratike Zyrtare, Lavdrim, është ajo në pozitën e saj të duhur? Në fakt nuk është në pozitën më të mirë, sepse ajo kërkoi një interpelancë urgjente për të diskutuar marrëveshjen me Italinë për emigrantët dhe duhet diskutuar këto ditë kur ne shikojmë që në Serbi kryeministra italiane Meloni sapo kanë nënshkruar një marrëveshje që Fiati të prodhoi makineri, makinat Fiat elektrike në uzinat e Serbisë, kurse në Shqipëri sjellin emigrant. Pra duhet kishte bërë një debat, duhet ishte bërë një kontrast në kuvend dhe duhet është pyetur kryeministri për këto gjëra, pse Serbia favorizohet me investime të huaja direkte miliarda euro dhe në Shqipëri sillen 36.000 emigrant afrikan brenda vitit. Pra duhet bërë një debat serioz profesional. Po këtu çfarë bëhet? Bëhet tymuse, vet viktimizohet opozita, Flamur Noka apo të tjerë duan të përbleshen fizikisht me gardistët edhe të bëhen heroj ose martir të demokracisë në parlament. Unë po them që asgjë nuk funksionon, sepse edhe komisionet hetimore parlamentare, edhe sikur të funksiononin, edhe sikur të nxjerrin produkte që kanë vjedhur këto majoranca, deputetët dhe e gjithë qeverisja, ku do t'i çonin këto dokumente? Do t'i çonin në SPAK, apo jo? Sa atje përfundojnë të gjithë aferat korruptive. Po çfarë thot opozita? Kryetari i opozitës, Sali Berisha, thot që SPAK është organizatë kriminale. Pra kjo tregon edhe një herë kapsin logjik që kanë hyrë, që kanë futur veten e tyre, sepse nëse ti do bësh komisione hetimore dhe do zbulosh krime dhe afera të kësaj qeverie,
Dhe nga ana tjetër nuk e aleat spakun që do t'i hetoj këto në thellësi dhe në gjyq dhe e quajnë organizatë kriminale. Këto gjëra nuk shkojnë nga pikpamja logjike dhe kjo tregon që nuk janë komisionet hetimore problemi në parlament. Kisha edhe një pyetje në fakt për opozitën, pra për Partinë Demokratike Zyrtare. Pra, në këto kushte të krijuar në parlament, pra ku nuk funksionon asgjë, me një pushtet si pas demokratve që është kapur krejtësisht, pra Edi Rama i ka kapur të gjitha, është normale ose kjo lloj opozitarizmi i but duke pritur, pra të presim të diskutojmë, të bëhet një debat konstruktiv, është le të themi baza e duhur për të pritur Partia Demokratike për të bërë një opozitë të tillë? Dëgjoni, Lulzim Basha nuk mund ta fitojë garën e urrejtjes me Sali Berishën. Nëse Lulzim Basha garon se kush urren më shumë, ai apo Zoti Berisha, Berisha është i sigurt që fiton në këtë garë. Sot Lulzim Basha ndodhet në Washington, ku bashkë me zyrtarë të tjerë të Partisë Demokratike por merr pjesë në një forum për demokracinë dhe ka takime në agendën e tij dhe po bën, siç thatë dhe ju, rolin e të moderuarit për të ardhmen e Shqipërisë. Pse? Në janar ne kemi dy ligje apo dy amendime të kodit zgjedhor që duhen miratuar me urgjencë, sepse janë afate kushtetuese. E para është vota e diasporës dhe listat e hapura. Ne kemi dy detyrime kushtetuese që duhet t'i bëjmë brenda janarit, sepse kështu thot vendimi i gjykatës kushtetuese. E para është që listat e hapura, sepse gjykata kushtetuese ka gjetur që Hersi i futur në shpërndarjen e mandateve është element antikushtetues. Dhe nëse bëhen një palë zgjedhje të tjera, QQZ-ja do të ketë të vështirë ose pothuajse të pamundur të përcaktoj mandatet e deputetëve sepse Hersi është hequr. Pa. Pra duhet ta menduar se s'bën kodi zgjedhor dhe lista duhet bën të hapura. E dyta është vota e emigranteve, vota e diasporës, pra atyre emigranteve shqiptarë që kanë rezidencë të përhershme ose të përkohshme në vendet e BE-s të Bashkimit Evropian, gjykata kushtetuese ja ka njohur këtë drejtë që mund të votojnë dhe duhet të votojnë. Por për të bërë këtë gjë, duhet miratuar amendimi i kodit zgjedhor, duhet bërë regjistri i diasporës, pra persona që regjistrohen jashtë shtetit, që të votojnë në ato qendrat e votimit elektronike apo fizike nëpër ambasada, apo ku pra, do të vendosë QQZ-ja. Pra, Partia Demokratike ka kthyer vëmendjen e saj tek këto projekte të rëndësishme dhe imediate. Patjetër, sepse e bëri një hap për marrveshjen me Italinë, kërkoi një interpelancë për të zbuluar çfarë fshihet pas kësaj marrveshje, është një kapriço kryeministrit që bën negociata të fshehta me qeverinë italiane për të sjellë emigrantët në një qendër në Shqipëri që thyen kushtetutën sepse është një qendër ekstraterritoriale dhe duhet miratimi presidentit etj etj. Pra duhet shpar ligjshmëria dhe kushtetshmëria e kësaj marrveshje. Majoranca nuk i intereson të japi llogari për marrveshjen me Italinë, sepse do t'jep të llogari pse është bërë në Lezhë për shembull, pse s'është bërë në Vlorë. Sepse në Vlorë i takon, sepse është më afër me Italinë nga pikpamja e afërsisë detare. Do të ketë një diskutim parlament, mos gabojmë data 21 dhjetor që do diskutohet marrveshja. Po ne ndërkohë kemi tema të tjera që duhen diskutuar, por nuk po diskutohen në parlament për shkak të kësaj situate. Okay. Sepse tymusja nuk të lejon të shikosh dhe zjarri ta tërheqë vëmendjen, sepse kur një deputet ndez zjarr, e kupton, ti nuk mund të bësh argumente racionale në kuvend. Lavdrim që pra ngritja e komisioneve hetimore është një pretendim, është një sebep, nuk është kjo arsyeja e opozitës. Majoranca bën shumë gabim dhe është jo tolerante ndaj opozitës për mos ngritjen e komisioneve hetimore. Ne në 77.2 e kushtetutës e përcakton qartë, pakicat parlamentare kanë të drejtë të ngrenë komisione hetimore parlamentare. Partia Socialiste për të kaluar tek tema tjetër që unë rrova në fillim, vjen me një tjetër variant, kërkon të ndryshoj prapo për draft ligj le të themi në mënyrën se si ngrihet dhe funksionon komisioni hetimor. Përse pikërisht tani ku këto komisione hetimore është edhe le të themi ka prej gati 2 muajsh që po bëhen shkak që të mos ketë një seancë normale. Partia Socialiste është rufiane në këto momente sepse pasi pa deklaratat e komunitetit ndërkombëtar që parlamenti duhet të jetë funksional, ajo i përgjigjet atyre duke propozuar një draft ligj për ngritjen e komisioneve hetimore parlamentare, sepse thot ne respektojmë kushtetutën, që nuk po respektojnë, por na duhet një ligj
që të, si them, të ndjekim procedurën e ngritjes e këtyre komisioneve vetimore, sepse nuk duhet bëhemi, nuk duhet të zëvendësojmë spakun apo të tjera. Dhe kanë gjetur një mënyrë për të propozuar një draft ligj që në fakt është vendimi i gjykatës kushtetuese i vjetri, e kanë marrë copy paste, e kanë propozuar në draft ligj dhe e kanë çuar në KUVM me idenë që të thrasin pjesën tjetër të opozitës dhe thotë hajde të diskutojmë për draft ligjin, pra ata nga pikpamja formale për të përgjigjur komunitetin ndërkombëtar dhe jo shqetësimeve të opozitës e kanë bërë, sepse kanë këtë logjikë rufiane që neve ju përgjigjemi ndërkombëtarve, por nuk ju përgjigjemi shqiptarve. Pra shqiptarëve të opozitës, po them deputetëve të opozitës. Dhe ato, se them, me ndërkombëtarët janë të larë dhe dalin ashtu siç dalin, korrekt. Kurse opozita për të mos të tradhtuar qëllimet e vërteta të protestës, që në fakt është përcaktimi i kryetarit të grupit parlamentar të Partisë Demokratike 1, bashkëkryetari i reformës zgjedhore 2 dhe komisionet hetimore parlamentare 3. Janë disa. Po. Sepse janë 8. Janë 8 komisione që ka propozuar opozita. Por, disa janë serioze dhe të dobishme për Shqipërinë dhe disa jo. Për shembull, një e padobishme është komisioni me Gonigal. Akoma nuk ka mbaruar hetimi në SBA, pra ka shkallë gjyqje e tjera dhe ne nuk mund t'i marrim dokumentat dhe vendimet e gjyqjes në SBA, se askush nuk t'i jep. Ti nuk mund të bësh një hetim parlamentar për këtë gjë. Ato janë të dobishme. E dobishme është AZBR-ja. Aty ku Partia Socialiste nuk do që të hapet... Pse bashkohet dhe Partia Demokratike Zyrtare me qëse janë të është bashkuar, aty janë bashk të kjo gjëja e AZBR-s, të e komisionet dhe demora të... Në proteste në parlament nuk e shohim, Lavrin. Aty janë, Partia Demokratike madi për para Gazbardhi dhe grupit të ti apo të Sali Berishës, e ka propozuar që është në kuvendin e dy shtatorit ku ka propozuar që duhet ngritur... Pa nuk e kemi parë në këtë rezistencë parlamentare. Por nuk mund të futen ata duke ndezur zjarr, sepse aty zjarrin e ka marrë përsipër Albana Vokshi dhe Flamur Noka. Tash aty nuk mund të futet dhe Luzim Basha të japi benzinën Flamurit, e kupton se nuk shkon në kuptimin e termave logjik dhe të skemës politike. Një palë do mbaj pjesën e moderuar, një pjesë radikale. Për një pjesë, Partia Demokratike e mbështet objektin e këtyre komisioneve hetimore. Partia Demokratike zyrtare mbështet komisionin hetimor për fondet IPART. Fondet IPART, që duhet ta kuptojnë dhe qytetarët, janë fondet për fermerët dhe për buqërit, që janë disa milion euro, që çuditërisht kanë përfunduar në duart, një pjesë janë ish zyrtarët e Partisë Socialiste, ish deputet dhe oligarkë që kanë bërë vila në palas me fondet e fermerëve. Dhe Partia Socialiste nuk do që të zbulohen emrat e përfituesve të këtyre fondeve dhe e kamuflon refuzimin, thotë do të bëjmë një projekt ligj, do të bëjmë atë, por ata nuk duan që të zbulohet kjo. Edhe Partia Demokratike Zyrtare dhe Rithemelimit, që kanë emrat e abuzuesve të tyre, që janë familjarë të kolegëve të tyre, refuzojnë të bëjnë publike dhe kjo është shantazhi që i bëjnë ndërsjellë njëri tjetrit në sallën e parlamentit dhe normalisht kemi këtë situatën që të gjithëve ju volit që të ketë rrëmuj në parlament, sepse majoranca nuk do të hetohet për AZBR-n dhe thotë që mos na sillni ju me Gonigal se ne s'kemi pse hetojmë. Berisha me Gazbardhin nuk do realisht komisionet hetimore parlamentare, sepse do përcaktimin e kryetarit grupit parlamentar që në fillim ja ka lënë Gazbardhit që t'ishtë ai i përfaqësuesi i tyre. Pra okay. Kjo është situata, nëse mundem t'ja shpjegoj pak qytetarëve se retorika politike i çorienton shumë këtë ditë. Dua të flasim pak edhe për kuvendin e 2 dhjetorit, Lavdrim. Çfarë tregoi ky kuvend? Çfarë prodhoi? A prodhoi një super lajm? Prodhoi një super lajm, Vesali Berisha i habiti të gjithë. Ju tha të gjithëve, e bija ime do të jetë trashëgimtarja politike e asaj partie. Do është ajo kryetare për kryeministre apo kryetare për parti, por ai la trashëgimin politike dhe biologjike. Domethënë, si ta kuptojmë? Çfarë bie? Sepse kur një politikane e re thotë që unë nuk kam ambicie, do të thotë që ka ambicie, sepse ne e dimë që gjua në politikë kur thuhet po, thuhet jo, kur thuhet jo, thuhet po. Pra kjo është, si them, arti i politikës, arti i negocimit që e bën të mundur politikën. Dhe ai vendosi që në atë kuvend ku do të jepte përgjësi, apo do të mbajnë në përgjësi një pjesë politike, së kërkon të falje, apo të thoshte demokratëve që ne do dyfishojmë përpjeket për të fituar zgjedhjet, a i nëzori kartën e vajzës. Vajza doli në... Pra, edhe
në podium nuk... dhe ju tha të gjithëve që unë jam lajmi i ditës sotme. Ju të tjerë mund të shkoni në shtëpi, sepse mediat do të shkojnë në. Nuk e shpalli kryetare, në një të ardhme Argita Berisha do jetë kryetare e Partisë Demokratike? Absolutisht, kjo është, do të thon, kjo është vullneti i Sali Berishës për atë lëvizje dhe për atë grupim politik. Kjo tashmë është e qartë dhe është vullosur me kuvendin e 2 dhjetorit. Ne do ndjekim një trajektore të zotit Berisha të një aktivizmi politik të shtuar apo të reduktuar, por ajo e ja bëri, se them, të qartë atyre demokratëve që e ndjekin, që vajza do jetë, se them, protagoniste politike në të ardhme, a do jetë kryetare, do jetë kandidate për kryeministre, këtë ne do të shikojmë, sepse Berisha e ka përmendur shpeshherë familjen diçka... Papandreu, familjen Mitsotakis, po, që ka një trashëgimi politike dhe ai ndjek atë logjikë. Mendon se është diçka që le të themi është kalkuluar prej vitesh apo ka lindur së fundmi që Argita Berisha të shfaqet. Për të thënë vërtetën, ka pasur zëra. Nuk e kemi parë deri tani Argitën, në fjalim, as në intervista televizive. Gazetarët e politikës që njohin kulisat apo thashë themet e partive politike, emri saj përmendej nën Z në strukturat e Partisë Demokratike prej vitesh. Nuk është një gjë që ne e mësuam me datën si them. Ata nga ata që nuk e dinin. 2 dhjetor. Ndoshta po, ata që janë jetojnë me politikën ditë për ditë sepse qytetarët punojnë, kanë shqetësimet e tyre dhe nuk e ndjekin politiket siç e ndjekin gazetarët në përditshmërinë e tyre, ku mbajnë çnim çdo gjë, çdo thashë them që del etj etj. Dhe kishte zëra, por Berisha do thon kur nisi foltoren dhe angazhimin në shtatorin e 2021-shit, e vetë projektonte veten që do ishte në politikë dhe një dekadë tjetër, por fakti që SPAK-u ka hapur çështje, partia është përçarë në disa grupe, nuk humbja e 14 majit ishte shumë e thellë. Ata nuk e përfytyronin dot humbin aq të thellë të lëvizjes tyre sepse humbën pothuajse 96% të bashkive që në të gjithë vendin. Pra kanë marrë vetëm 5 ose 6 bashki që janë minore në respekt të bastioneve që u humbën, Kamza, Shkodra, Tropoja, Kuksi, po them bashkitë që ishin tradicionale dhe bastione të partisë do u humbën dhe do thotë që njerëzit nuk e pëlqejnë më këtë lloj politike. Dhe problemi më i madh që lindi 14 maj ishte që munguan 250.000 votues. Pra, votues të djathtë, që do thotë që kjo klasë politike, ky koalicion Berisha Meta dhe të tjerët nuk arrin dot të nxjerrin ata 250.000 njerëz. Pra 250.000 njerëz, nëse e përkthejmë në mandate, janë 10 ose 15 mandate, që do thotë janë shumë dhe ti nuk fiton dot zgjedhjet. Dhe Berisha e ka kalkuluar humbjen dhe humbjet e më pasme dhe thotë unë mund të largohem, mund të hap kraun në humbin e radhës të parlamentare dhe t'ju jap juve një emër që fjale Berishës, se them, dhjetë fishohet të demokratët dhe të militantët. Pa tjerë. Pra, zoti Berisha e lët trashgimin e ti politike e vajzës së ti. A i po e projekton. A do t'a pranojnë qytetarët dhe demokratët, kjo është një gjë tjetër, se ne do t'a shikojmë në vazhdim. Qëfar ndodh me Gazmend Bardhin? Cili është fati ti politik? Unë nuk mendoj që Gazmend Bardhi ka pas një aspirat për të bërë kryetari Partisë Demokratike apo tjetë në top leadershipin e saj, sepse a i e pati mundësin si sekretari për gjithëshëm. Që politikar një aftësëshëm gjatë muajve të fundit, shumë aktiv. Po, e pati shansin, po them, në partitë mëdha, mund të jepet shansi një herë ose dy herë që ti t'jesh në top leadershipin dhe të vendosësh për karrierët e tjerëve. A i ishte numri 2 i partisë dhe për 18 muajt e kaluar, ata në mungesë të Lulzim Bashës apo Lulzim Basha në Prapasken, ata nuk arritën të dalloshin politikisht edhe me qëndrime reale. Në momentin kur Lulzim Basha u ofrua të riktheje pas humbjes së 14 majit, ata dolën veçmas, thanë që ne nuk të duam ty kryetar, po shkojmë tek Sali Berisha. Po edhe atje nuk i duan, edhe Lulzim Basha nuk i duan. Pra ata kanë ngelur sendviç në mes. Dhe është e vërtetë ajo që thuhet që militantët e Berishës dhe militantët e Bashës nuk e duan grupin e Gazbardit, sepse ata janë dy herë tradhtar në sytë e tyre, një herë që nuk kanë bashkëpunuar përpara, edhe një herë që i kanë tradhtuar në momentin e dytë. Pra është një logjikë, se them, emocionale, nuk është racionale, por
ata nuk kanë elektorat, do të thonë, nëse ti deli voton dhe brenda partisë, është një grupim që rrinë në mes për nuk ka elektorat, dhe se cili për e tyre kërkon të negocioj personalisht karrierën e tyre kur do qofshin zgjedhjet. Pra, ata Gazbardhën e kanë nxjerrë si përfaqësues të grupit të tyre, por nuk do thotë që është kryetari i grupit, se ata aty Dash Sula dhe Lefter Gështenja, për shembull, po them dy emra, janë më të fortë elektoralisht se Gazbardhi. Pra, kanë marrë shumë vota. Kanë marrë shumë vota. Edhe diçka tjetër, para se ta mbyllim, Lavdrim. Janë kundërshtarë, ndonë se janë pjese e Partisë Demokratike, opozitës, Lulzim Basha dhe Sali Berisha. Bëjmë një përballje hipotetike. Argita Berisha përball Lulzim Bashës? Tashti, kjo është fanta politikë dhe të hyesh. Për në thashë, hipotetike, gjithësësi. Unë them një gjë. Ata kanë qenë miqë shumë të mirë për një kohë shumë të gjatë, dhe zërat janë që ata kanë ndihmuar njëri tjetrin në politikë. Ajo i ka sugjeruar Berishës emrin e tij apo e kundër. Komunikojnë me njëri tjetrin në dijenin tënde. Ka dhe mund nëse hyjmë në fanta politikë, po themi që emri i saj mund të ishte emri i bashkimit të gjithë grupimeve, duke bërë një aliancë me Lulzim Bashën nëse do jetë në kryet e asaj partie, sepse Berisha me Bashën janë pothuajse të ndarë në rrugët e tyre politike. Që Argita Berisha mund të bëjë një lloj bashkimi, e sheh si një figurë përbashkuese? Jo, nëse do ishte në kryet e rithemëlimit dhe Basha në Partinë Demokratike Zyrtare, do ta kishte më të lehtë për shkak të njohjes së mbrapshme politike dhe miqësore, që mos të kishin këto, se them, garën e urrëties që kanë me Sali Berishën. Se të thash, në garën e urrëties Lulzim Basha nuk e mund dot Sali Berishën, sepse ai ka më shumë përvojë, ka një kulturë tjetër dhe edhe kjo është diçka hipotetike, kjo mbetet për të parë se çfarë do të thotë politik, sepse ajo sapo ka vënë këmbën e djath në skenën politike, se bëri një intervistë shumë të gjatë për të mbrojtur bashortin e saj në një televizion kombëtar, edhe pas një jave ose dy javësh doli në kuvendin kombëtar të rithemëlimit për bërë një fjalim shumë të gjatë në modelin e në modelin e përgjigjeve gazetare. Pra ishte hapur që të përgjigje edhe pyetjeve të gazetarëve. Patjetër, sepse nuk është se ajo është, se them, është një juriste, ka të bëjë me publikun, sepse ka shumë rolin e saj, sepse ishte në kuvend në një farë mënyrë. Po pse, sepse babai i saj, pra zoti Berisha është hiperaktiv dhe normalisht që nuk mund të futet në garë brenda familjes se kush do jetë në leadershipin e partisë, pra si do thejë, do jetë një stafet dhe nuk do jetë një garë. Lavdrim, falenderoj shumë për gjithë analizën në studio. Falenderit ju.